Vrasje e kryer nga pakujdesia, me këtë akuz do të përballet Arjan Tase deri dje shefi seksionit të policimit në komunitet, në komisariatin e policisë Elbasanit. Tase tashmë i kryqëzuar edhe nga publiku, ndodhet në pranga për ngjarje në një ditë më parë, ku goditi me gomone 7-vjeçaren Jonada Avdia. Ai ndodhej me pushime në Himar dhe po drejtonte një mjet lundrues me dy motor, nga Porto Palermo drejt Potamit. Në bord kishte edhe familjar të tjerë. Në kundërshtim me rregullat e qarkullimit ujor, Tase ka futur skafin në hapësirën ujore të përcaktuar për pushuesit, e cila ishte rrethuar me bova plastike. Pasi ka zbarkuar në breg, personat e tjerë në bord ka kryer manovrime të pakujdesshme për të kthyer mjetin lundrues sërish në det të hapur. Nga këto manovrime të pakujdesshme, 15 metra larg bregut, Tase goditi me pjesën e prapme të mjetit lundrues voglushen Jonada Avdia, duke i shkaktuar plak të rënda që sollën humbjen e menjëhershme të jetës. Pas hetimeve që kanë zgjatur për disa ore dhe në strukturat e tjera të policisë që kanë përgjegjësinë për kontrollin dhe monitorimin e sigurimit të hapësirave ujore të rrethuara me bovat për pushuesit, në hetim janë marrë edhe Shpëtim Hasan Aliaj, me detyrë drejtori i drejtorisë dhe migracionit në Vlorë, Neritan Buzi, shefi stacionit policor në Dërmi dhe dy punonjës të tjerë të policisë.